Një tjetër ngjarje ka qenë shokuese. Dje ne nuk e trajtuam dje për arsye të limitimit kohës të parashikuar. Kjo video e bërë virale në rrjetet sociale, e transmetuar fillimisht nga televizioni Klan, Klan News-i në Mosgaboj, tregon se si një grua e panjohur, ende e pa identifikuar nga policia shqiptare, ka rrëmbyer një fëmijë të vogël që qëndronte në supermarket së bashku me nënën e tij. Nëna kishte shkuar për të bërë pazar. Ka paguar diçka ose ka ndaluar te kasa dhe është larguar me fëmijën me vete. Ka qenë reagimi i personit këtu, që unë nuk di ta them, por besoj gazetari që do ftojë studio do ma sqaroj. Nëse është nëna apo është një punonjëse tjetër e kasës që ka dalë jashtë dhe ja ka marrë fëmijën në tentativë për ta rrëmbyer, pra për t'u larguar nga supermarketi, shieni e ka marrë fëmijën dhe e ka kthyer prapë brenda supermarketit. Gruaja ka qëndruar pak momente prapë, ja ka një shkëmbim dialogu midis tyre, është rikthyer në kasë dhe është larguar prapë. Deri tani do shohim policia, menjëherë mas publikimit të videos, policia ka reaguar, bëhet fjalë për një tentativë rrëmbimi, kjo është e konfirmuar, personi nuk është identifikuar deri tani nga policia. Duket si një gjë e zakonshme, kjo është deklarata e policisë. Duket si një gjë e rastishme, po është një nga ngjarjet më të rënda. Të rrëmbesh një fëmijë në qendër Tiranës, në rrugën e barrikadave, në mes të ditës në praninë të prindit që ishte diku aty rrotull, fillon dhe ngrej një këmban alarmi për gjithë vendin. Do shohim se cilat janë identifikimet deri tanishme, çfarë thotë ai, ishte deklarata e policisë, unë do kem. Në momentin e parë Besar Bajraktarin, gazetar në Klan News, dhe pastaj Iris Dhamon, pedagog i shkencave sociale. Po në fillim filloj me Besar Bajraktarin. Mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma. Besar, ti e keni ndjekur, po t'jap një nga këto shkopat e mi me që i kam, në çfarë rrethana është ka ndodhur, mund të bësh një përditësim të lutem? Po Blendi, kjo ngjarje ka ndodhur pas ditën e të shtunës, rreth orës 15:28 minuta, siç dëshmohet edhe në orarin e kamerës së sigurisë. Ka qenë nëna, ju ngritet si pyetje në fillim, zonja është nëna e fëmijës. Pra zonja këtu zonja është nëna e fëmijës? Është nëna e fëmijës dhe në fakt pa dashur që ta paraqyjojmë, por ajo e shikon që po e merr vajzën dhe në gjykimin tim dhe të policisë reagon. Jeni sigurt që është nëna? Se duket sigurisht një nga shitës. Është nëna, e cila në fakt qëndron këtu. Në këto pamje është pamjet kur ajo kthehet së bashku me zonjën, e cila siç duket komunikon me stafin dhe po ashtu edhe me nënën edhe me fëmijën. Në momentin e parë, nëse mund ta nisim edhe një herë video nga fillimi, ajo nisë edhe një herë nga fillimi, lutem për një shpjegim. Video komunikon, duhet të ishte tronditse për çdo njerëj që është prind dhe e kupton se sa e rëndë është. Këtë janë komunikimet e para. Zonja është rreth moshës 50, ajo është afruar me fjalë për këdhelse, ka tentuar që ta afrohet me vajzën dhe siç duket vajza në fakt nuk ka reaguar. Ajo e ka marrë në krah, është drejtuar tek kasa. Po si, mfal. Këtu nëna është në këmbë. Është nëna në këmbë atëherë. Kjo është një pikë pyetje edhe për policinë që si ka mundësi që nuk ka reaguar dhe për disa sekonda nuk ka reaguar. Mendova që është nëna, mendova që duhet të jetë një shitës. Në momentet e para, ashtu ishte informacioni, mirë për policia ka saktësuar, ka që nëna, e cila e merë më pas dhe rikëthehen se bashku të treja. Në fakt, në momentet e para, nuk është bërë denoncimi, zonja se bashku me fëmijen ka shkuar në banes, ka qënë më pas se bashkëshorti saj pra i ati i vajzë, që ka bërë denoncimin pranë komisaratit nr. 3 dhe vetëm gjatë pas ditës së sotme është bërë identifikimi i gruas. Është identifikuar? Është identifikuar. Kush është? Një grua, në fakt policia nuk e bën të ditur emrin e saj sepse nuk është shoqëruar. Është një grua e cila është rreth 50-tave, zhvishohet me probleme mendore sepse nga vetë komunikimet që ka patur me stafin, çfarë ata kanë deklaruar se kanë komunikuar me zonjën, i ka dhënë përshtypjen që kishte probleme mendore. Si dhe... probleme mendore, po njerëz me probleme dhe mund të bëj hatan. Ashtu të paktën në dyshon policia, por pritet që ta thrasë dhe sigurisht të japi deklarimet. Por nëna vetë çfarë ka deklaruar? Sepse duket që nëna komunikon një moment me të. Ka komunikuar dhe nëna ka deklaruar që ajo është shfaqur me fjalë për këdhelse dhe ajo është larguar më një herë duke marrë fëmijën dhe më pas është kthyer. Edhe ajo ka deklaruar që është kthyer pasi ka shkuar nëna.
Sigurisht, pasi ka shkuar nëna, ka deklaruar që edhe asaj është dukur si një person që kishte probleme. Policia që në momentet e para blendi e ka trajtuar si një tentativ rëmbimi, me gjithatë pritet që të ketë dhe një sqarim. Zonja në fjalë ka qëndruar edhe 10 minutat pra, e tjera. Pra nëna nuk e ka pyetur për të sqaruar pse e more fëmijën, ku po shkoje? Nuk e ka pyetur, duket edhe nga videoja që në fakt ka një komunikim të shkurtër, por jo një kërkesë llogarie. Në fakt edhe momenti që ne vendosëm që ta publikojmë në edicionin e lajmeve ishte më shumë për një sensibilizim dhe një rizim, le të themi, të kemi kujdes të gjithë, sidomos prindrit në raste të tilla. Pra ajo është nëna, gruaja është identifikuar nga policia, nuk është pyetur ende, por është konsideruar tentativë për është konsideruar tentativë rëmbimi. Rëmbimi. Këtë kanë deklaruar dhe punonjësit e supermarketit. Këtë kanë deklaruar dhe punonjësit, mirë po gruaja ka qëndruar edhe 10 minuta të tjera në supermarket dhe më pas është larguar. Pasi është larguar vajza, pra në këto momente, gruaja ka qëndruar në ambientet e marketit edhe më vonë dhe nga deklarimet e punonjësve, ajo ka shfaqur pa qëndrueshmëri dhe thënje kontradiktore. Atëre, një moment, po thras Eriz Dhamun, pedagoge shkencat sociale, mirë mbrëma, mirë se keni ardhë. Mirë mbrëma, të najse. Mirë mbrëma, mirë se erdhë. Mirë mbrëma, mirë se gjeta. Mund vendosin i këtej. Atëre, duket deri tani nga leximi i videos, natyrisht edhe nga një njerëz që është thjesht një shikues, duket një tentativë rrëmbimi. Policia vetë thotë që është një tentativë rrëmbimi. Personi që shihni, çfarë përshtypje jep? Të kaloj pak më përpara me një koment shkurtër, është e lehtë që gjykosh dhe themi jemi në tentativë rrëmbimi. Nuk besoj se një njeri me një mendje të shëndoshë dhe normale donte të vithe në një mjedis, kaq të sigurt se janë supermarketet, gjithë e dim që janë në monitorim me kamera. Elementi i dytë, nëse dikush bën një veprim kriminal, dhe ne e dim që rrëmbimi është një veprim kriminal, nëse dikush bën një veprim kriminal, do të tentojë të largohet nga vendi i krimit, ë? Po, rikthehet në vendin e tij. Kur është rikthyer ka ndetur edhe 10 minuta më mbrapa. Po. Po. Edhe një element tjetër që po prap me sa mund të bëjnë një gjykim nga ajo që shfaqur në media është fakti që nuk kemi një qëllim dashakeqës, më fal për shprehjen, duat jam më mirë kuptuese, do të thotë që mënyra se si afrohet fëmijës nuk është për ta lënduar dhe për të bërë dëm. Ëh? Nuk është për ta lënduar, për të bërë dëm. Pse merr me vete dhe largohet? Kto pastaj kemi një muri arsyesh për të gjykuar pse dhe si mund të ndodhi. Sigurisht që është një veprim shqetësues dhe duhet ndalojmë mbi këtë fat në opinionin, jo, në shoqërinë tonë. Është Blona Mata, me sa mbaj mend, një fëmijë i cili është zhdukur. Është zhdukur. Dhe numri i fëmijëve të zhdukur të rrëmbyer, po. Nëna e saj derivon ka këmbullur. Vazhdon ende e kërkon. Ajo është gjallë. Ende e kërkon sepse ka rrëmbyer, po. Po. Kjo për të thënë që në kulturën tonë dhe në vendin tonë rrëmbimi i fëmijëve është ende një nga krimet më të paafrueshme për shoqërinë tonë. Domethënë ne jemi ende një shoqëri e mbrojtur, pavarësisht se në rastin konkret ne kemi cënuar fort sigurinë sociale në vendin tonë. Ma jemi dhe një shoqëri e papërgatitur për një gjë të ngjashme, sepse nëse ti në botë shkon dhe përgdhel një fëmijë, prindërit e tij menjëherë reagojnë dhe të gjithë reagojnë. Edhe nuk lejohet ta përgdhelësh fëmijën e dikujt tjetër, edhe pse mund të ketë një ndjenjë po e quaj dashamirësie ndaj një fëmije apo për një moshë vogël. Por këtë duhet të them që ne jemi me fat, ne jemi me fat që në vendin tonë jemi ende në këto vlera. Kjo jo për të dramatizuar situatën, do të thonë që jemi në vlera të tentativave minimale. Nëse do më duhet, më thonë se të krahasoj me botën dhe do më thuar pse duhet të krahasoj me botën, sepse ne duhet të friksohemi nga këto fenomene që bota që shumë më tepër. Pra fenomene që mund të shfaqen edhe në Shqipëri, edhe pse s'kan qenë pranishme deri tani. Në gjykimin tuaj, zonja, duket që të ketë kë probleme apo është një veprim juaj që quhet një veprim që nga analiza e deri tanishme duket i pafajshëm? Tentative menduar. Jo, unë të thosha që nuk është në një gjykim të kthjellë, zonja. Nuk është në një gjykim të kthjellë, sepse ti nuk do bëj një herë këtë veprim. Aq më tepër duke i ditur që nëna e fëmijës është prezente, besoj se asnjëri nga ne nuk do bëjë një veprim. Nëna e fëmijës shokohet derisa nuk reagon në momentin e parë. Okej, mund dhe të shokohet, mund dhe ta di ose mund të ketë marrë lejen, nuk dim çfarë komunikimi ka ndërmjet tyre. Kështu që ndaj them që është shumë shpejtë që të vemi në këtë gjykim. Ndërsa po, nëse do ta gjykoja pa diskutim që do minimalisht do thosha që nuk është një gjykim të kthjellët. Edhe për mënyrën si afrohet dhe për mënyrën si e merr krah dhe ku do ta çosh. Domethënë janë një mori elementësh të cilët unë mendoj që secili nga ne nëse do të tentoj do jetë me paramendim dhe do tentoj të bëj një veprim. Unë jam dakord me ju që nuk bëhet fjalë për një plan të menduar, sepse duket që është rastësore, por nëse zonja ka probleme të shëndetit mendor,
Pastaj kjo... ne nuk e dim se cili do t'jetë skenari që do shfaqet në kokën e saj, ose shkëndija që ka kjo, pasur. Kjo pastaj është elementi dytë që bën shumë mirë që ndalon ju me emision. Nëse, se unë nuk e di, po? Po, absolutisht, ju me emision edhe gjithë. Ne, përsa kohë që kemi të bëjmë me një incident i cili cënon sigurinë sociale në vendin tonë, ne duhet ndalojmë dhe t'jemi dy herë të matur. Dhe kur them t'jemi dy herë të matur, ata sigurisht nuk është cënuar vetëm familja e fëmijës, edhe prindrit e tjerë sot e ndjejnë veten shumë kërcënuar nga rreziku dhe nga mos mbajtja nën kujdes dhe nën vëzhgim e fëmijëve, absolutisht dhe unë dhe ti që jemi antarë sa e shoqërie, ndihim presionin e një krimi të ri që do përballet shoqëria. Pra ku është një fenomen, në kushte... nëse do jetë tentativë rëmbimi, është fenomen jo shumë i njohur shoqërinë shqiptare, por që duhet të rregjë momentin. Ne nuk jemi të përgatitur për këtë. Do të them që ne nuk jemi të përgatitur, diskutohet shumë pak, dihet shumë pak, edhe sidomos kur kemi këtë sigurinë që është një mjedis i sigurt se ka kamera, atëherë vigjilenca prindërore dhe ulet edhe më tepër. Un kam një sër eksperimente sociale të bëra edhe në Shqipëri dhe jashtë, nuk dua t'i fus për arsye të drejtës transmetimit se janë bërë nga televizionet tjera në Shqipëri apo në botë, ku tregohet që tentativa rëmbimi të bëra si eksperiment social, pra kur dikush vjen e rëmben fëmijën, nuk marrin asnjë reagim nga pjesa rrethërotull e shoqërisë. Duhet kemi dy element të në vëmendje. Eksperimente sociale të cilët nuk e di saktësisht, ato që ju referojnë, i referojnë kryesisht atyre që njihen si qytete me qarkullim shumë të lartë ose metropoleve. Dhe duhet të dim që sa më pak të lidhur dhe të jemi ne me një komunitetin, unë kam përshtypjen që zonja ka qenë në supermarketin e... Po, aq më pak reagim ka. Dhe aq më shumë... Po, pra atë po them, është në komunitetin e vet. Pra zonja është vetë lagjës. Po, është në komunitetin e vet. Dhe sa më lidhje ne të kemi me komunitetin, aq më sigurt do jemi. Dhe jo vetëm do jemi të sigurt ne, po edhe siguria e familjarëve të afërmve tan është më e lartë, edhe vëmendja dhe vetëdia. Shumë drejt metropolit, dhe vetëdia, po. Kështu që ky është një element po dhe ne, dhe Tirana po kthehet. Me të numër të lartë turistësh që ne kemi në vendin tonë, edhe me këtë transformim të madh që po marrin qendrat komunitare, ky duhet të jetë një alarm. Cili është mesazhi që duhet të jepni prindërve në këtë rast? Prindërve së pari duhet të them kujdes me proteksionin ndaj fëmijës, sepse jam e sigurt që ky rast do shërbej për mbi proteksion dhe mbi ruajtje të fëmijës, jo gjithmonë kujdesi i tepërt edhe vendosja e kufive dhe mos lejimi i të jetuarit të fëmijërisë është zgjidhja e duhur, po pa diskutim të mos i shkupusim asnjë moment nga vëmendja e fëmijës. Sado i sigurt jetë mjedisi. Atëherë zonja Dhamo, ju falenderoj. Besar, faleminderit. Natën e mirë dhe mirupafshim.